kinishte tjetër, edhe që rritem shkodran në kuptimin e traditës, gjuhës, të folurit, sjelljes, të një backgroundi familjar që nga sporti, nga jeta familjare këtu, edhe që e mbajna shumë e vështirë, nga kena emigrant pa fund, do me thënë. Por që shpesh është e vështirë që, sidomos brezi që vjen mrapa, të mund të trashëgoj të plot një farë mënyre. Por, jo për formalitet, por plot për me anin. Po, pa tjetër nga kënë, ka pasë të në shkëtina të dhe, po jam knaq, gjatë këtë të kërësi, më kam të rrëla vajza shumë në përgjë shumë, edhe stafi që shumë përshtetje dhe knaq për shumë dhe jam që me lukë për këtë stafi që kam. Por që ka edhe këtë në universi se atë të duhet shumë të forë. A dhe një përshme lukër, se është një këtë shumë prestigious. Më për konkurru për Miss Universe për thimin në kishtë gja krejtë e rej, pa përsi se ishte një thimë shkrejtër, edhe për më sepse nuk ka shumë, nuk kam pas njërë një gja tiju në vajzen, por thimin në një si kur ta ma një abdjuar në shpimi. Edhe jo vetëm që në pasi supportimin e gjithë stafit.